Por, po ta shohësh me sy tjetër, dhuna na hyri më thellë se radha. Mirë ata që godasin futbollistët, që e kanë bërë disa herë, u kapën dhe vetë futbollistët me njëri tjetërin, që është shkallë re. Se deri dje thonim që dhuna është ke shkallët e stadiumit, nuk është në fushë. Edhe ku është parë me gjithë kjo ndërprerje ndeshjes, gjithë ky tym, gjithë ky zjarr, nga ndeshjet e kombëtarës që nuk lejohet të ketë çakmak dhe monedha, edhe këtu i pajisur me armatime, pse e lejoi këta këtë punë? Kshu e duan. Sepse në një drejtim kjo është ndeshja më ekonomike në Thonjza, për FSHF-n se vegjoba dhe ndëshkime. Po pse kështu do e mbajmë gjallë derbin eve, që sa stola thyen, sa zjarro ndezën, çfarë bën, çfarë dëmesh kanë bërë? Po nuk përqendrohemi dot vetëm fushë që mos merrim më me ata. Ata fundja fundit duhet bërë ditur që janë në ndihmë të çfaqjes. Kurse ata janë bërë çfaqja. Pret arbitri, ata arrin njerëzit aty, presin kur do marroj. Kur do marrojnë ata? Kur do shkarkojnë gjithë dhurën ata që të filloj futbolli. Kjo ka deviju fare. Edhe në kohën e gladiatorëve manush, ata ishin shërbim të tyre. Edhe në kohën e gladiatorëve, sot ne fusha shef shkallët. Okej. Marr një koment nga tifozët, pastaj vjen ty sa për zbutje, një koment. Tifozët Tiranës dhe tifozët Partizanit. Shabi dhe Rigeta. E Tiranës do kisha dashur të jepja një kritik shkill të vogël që të zgjoheshin dhe ta merrem më shumë seriozisht idenë për përballjes në mënyrë që ne të rikthehemi si ajo Tirana vjetër e kampionatit, e fitoreve, e zhurmës që t'ia dalim këto. Po këto gocat që shajnë derbi me Kepati nga 16 vjeç. Po sa mbo përshtypje tani s'kan pas për para kulturën tonë. Të çuditshme janë, sepse janë përfshirë shumë gocat në futboll edhe marrin shumë nga më afër vetes në anën emocionale. Shajnë më shumë se çuna. Unë turprova atje. Nga gocat. E marrin afër zemrës mbase. Rigeta do të thonë komente të femrave. Në çonse Tirana do rikthej aty ku ka qen Partizani do ishte shumë më mirë, kështu që nuk ja uroj këtë Armel. Ndoryt, shkojnë para, shkojnë si vazët kapilare. Ku ndoryt për diçka. Tani keni dhe ju 1 minutë tuaj për skuadrat e zemrës, po tani. Shkoj diçka. Nuk e ditë pysë tanin, sa humbje pësoj vjetë Partizani që fitoj kampionatin? Kujto pak, vjetë, sa humbje? Sa majmë për përfembre? Dikuke 10 atë 12 humbje. 10 humbje. Ku do të dalësh, më thuj? Po bënd Tirana të lëgarin që bënd vjetë ju, thanë, po flenë, po flenë, edhe po zhojemi për Final Four. Nuk bëhe lëgarin me sa fitore dhe në kampion, po me sa humbje dhe në kampion. Manush, jo, se ne kështë shumë pak humbje, e kështë 12 humbje. Manush, po ta nga shpjegu pak si shpjegohet kjo rënja e Partizanit, mos fillo me këtë historit. Gjusore para, i ka Manush, i non pash banderor në aty, kundra dhunës, stop kundra dhunës, meri, të dy thamë që bravo, kanë zënë mëndë, ato ishë paru dhe në posh, ato shashe me libër shpije. Të dojtë të Tiranës. Po pëse ata nuk shashe të tjerët? Ne thoshim leporusha për këta. Kaq, vetëm për Partizanin. Vetëm për Tiranën. Ha, është një shat Partizan, shan. I jem asi, po po them. Ky s'ka fajë. Ç'u fillon? Dëgjohen, nga që nuk dëgjohen thotë nuk shani. Alesja, Partizani është pa qendrën mbrojtës. Ka katë qendrën mbrojtës të Bram. Tu qendron. Ta di dhe gëzimi, ta di dhe rejtë. Ti shan detsarë, gjithë ti shan detsarë atje. Ese kam pra. Partizani luan. Sot është i vrar. Koçiani i vrar, Prenga i vrar dhe Bytyçi i vrar. Është pa qendrën mbrojtës. U detyruar të kthej me Sushar, me Metit, bëjt që në brojës. Si Real Madridit, që i ka gjithë pra. Janë gjithë në brojës. Për ta nuk është dobet, nuk është dobet, dijele da temi nuk për e shajtë qarë për da temi ishën ditë keqe, po sa u futë në bajën, pjesë dytë, ata që zikë u t'ikshin. Pjesë dytë pasaj e përmishtoj lojnë. Po ideja është që, mu vjen keqe dhe për Dokon dhe për Rapa, që u kapën dijen fush, se të dy janë sunat mirë dhe i njofë të dy, nuk duhet u kapshin, pra që të gëzimi që dhuna ka përfunduar të kata, nga tribuna ka përfunduar të futbolistët, kjo nuk është, duhet të thëmë që kampionati është skandal, se për kjo formullë nuk të letë e cështë. Dhuna ka përfunduar ke tifozët, jo ke të sportistës. Po nga tifozët ka përfunduar poshtë, ka zbrit poshtë pra, që nuk duhet. Apo që a i rasti aty me... Për mua dje, Eugeni e manajdoj shumë i situatën, e rapaj mu themë një fjallë të mirë për arbitrin, por nga bëj vari, për një rast penalti që u mendoj, që ishe penalti, por po themë, dhuna që u bë atje, nuk i takon të të bënda asë, doka sa penalti ishte, po s'kemi pamje. Manush, do të lajë që Partizani është një plagosë, ka polua me lojtarë shumë të vrarë. Ka mbi 7 lojtarë të vrarë, Manush. Uaj mua informacioni, por për të në gjë, këj kampionat, me këtë formullë, nuk të jepa të emocionit dhe në fund. Po në derbi, do i ki majrë tjetër në derbi? Do i më zërmarë. Po ku do në fusë është u lemi? Ku du është tjo, vla? Qa më në mika? Nisi pare kuqe, tjo vjen ata, do në vinë. Tani e ka pak zërin e trash. Tani të lutem. Po nuk do të thotë që ka të drejtë në atë. Ai vërtet dhe kjo. Po, si. Tani. Desha, dini. Desha. E ka kështu, e ka. Zërin e ka zyrë, ka zyrë. Bravo, bravo. Me atë që pash. Me atë që pash Tirana tregoi lojë më të konsoliduar. Dje po.
repartet ishin afër njëri tjetrit, pati kombinime midis lojtarëve, sidomos Hasanin edhe numrin 7 krahun e djathtë. Por në veçanti do duhet të veçoja mes fushorin e qendrës, sepse mesin e fushës, siç e tha dhe Redi, e kam pak edhe un pikë të dobët, ajo bën lidhjen e gjithë repartit. Kush është mes fushorit qendrës të Tiranës? Meta. A, Meta. Ishte ai 18 vjeçari që ai djal i ri që po. Po, është vërtet, është vërtet. Atë kës po çon nga mbrojtësi më në qendrë. Për mua bën një lojë shumë eksperimentore. Për tifozërinë, keni një. Për sa i përket tifozërisë, ai po del me suksese. Prap tani u shpreh pak keq. Sërish për shkak se ai foli për Tiranën, ka fanatikë. Është një institucion për mendimin tim. Kanë 17. Jo, nuk është për keq. Jo, absolutisht. Thy stola, për çfarë thy stolin? Për çfarë thy stolin? Ona për çfarë thy stolin? Atëherë ti si tifoz? Ti si tifoz? Merë atë dhe spiti. E dukoje. Po do të thoj. Kërë të dy. Kërë të dy. E dukoje. Kërë të Tiranë. Ato çuna. Po si vetë apo sa vetë? Ato çuna. Pesë merrin ti për jashtë. Po pra, ja do të. Po ta bëj imazhin tim. Si klub. Çunat dhe gocat e Tirana Fanatics janë çuna dhe goca Tirane. Dakor, pra. Janë në Tiranë dhe nuk mund t'i themi ku vinë, ku nuk vinë, e para. Ata, pra, ti dhe thua ti, janë përzier me tifoza nga rrethet. A mundem që ta mbaroj, janë disa individ ndoshta dhe... Nxjerr për jashtë. Prodhunës nuk është askush, asku nuk janë prodhunës. Janë disa elemente, janë disa elemente, mund t'jenë 3-4, 5 apo 10. Po, flitju, pra, flitju. Por Tirana Fanatikës është një gjurëm i madhë, që janë qindra mira persona. Zaloshtja që të në moment të ytë për Tiranën. Nëse të Partizani, ka qënë ka marë para 10 vite, shkë ma betë. I kemi përzënd, ne tifozat. Po pse po ju shpyrë një stola ju, më? Nuk e në të stola, ja. Tiranë të du të bajë qëndrim. Përzërë, përzërë, nuk e duam. Qa 10 vjetë të atë? E njëta situatë ishte dhe të dërë. Edhe të ndeshë, edhe të ndeshë. Shujë të ndryshojnë fishek qërët. Shujë që të ndryshojnë nga lesin, pas taj e zanë. Atër shojmë tabelën e klasifikimit. Tek Nadja me 33 pik, Partizani 29, Tirana 22, Skënderbeu 21, Dinamo 19, Vllaznia 17, Kuksi 16, Laçi 16, Erzeni 16 dhe Teuta 13. Zaloshtja. Ka një ndeshje pak Partizani me Teutën. Kemi... Partizani Teuta ka një ndeshje. Një ndeshje po. Shikoj me këtë skem që kemi, Basa dhe Tirana ka bë llogaritë veta, ti et ke Final Four-i, eksperimenton, provon lojtar të rinj. Normalisht. Po qen Tirana aty këtë vit si ka qenë ndrimi i trajnerit? Unë s'e kam ndjek shumë ndrimi i trajnerit. Mu duk nuk pash një arsye, domethënë, edhe akoma sot e kësaj dite nuk e di motivin, them drejtën. Tirana s'ka trajner për momentin. Ky është të paktën favori që ka Partizani në raport me ne. Ka një grup lojtarësh më të konsoliduar, ka një grup lojtarësh më të konsoliduar dhe ka gjetë një balanc në lojën e vet. Nëse kjo Tirana t'jep shpresë si sot zimi, kjo Tirana e dëshme. Të duket që ka një brumë aty brenda. Ka brumë, se edhe në Europë tregoi që ka goxha brumë, por duhet lutet nesh. Duhet një regjisor që se kena fakta Tirana e djeshme. Ka disa lojtarë pasaj që shoh që si duket Kosta si mirëditor që është, jemi mirëditorti apo je me origjinë nga Mirëdita? Si ke origjinën nga Mirëdita? Atëre kam një pyetje për ty. Ato gicat që kemi porositur ne, ku janë duke kullotur në çfarë territori? Ato janë në përfushat dhe livadhet e Shqipërisë. O zotri, o zgjinje mu, në qa zone fix janë? Se mos zonën e mamurës të ndesë, s'kam për shkëm lëjë mërës, s'kam lëjë mërës, s'kam lëjë mërës, manush. Me mamurës një kurorja? A i ka me GPS gjithat. Se mos i qosh njuk. Janë aty zonë, se aty janë në qishë. Gjithë si jot i kam vënë etiketër aty manushi edhe... Jo, e mos kujtet e gjithë me qa i, me qa u shetë a i, me qa u shetë? Me misër dhe soj. Manush, e gjithë që ka bërë Manush? I ka vu gicave emre, Manush, i Dilani, dhe i thot një kush e këta janë procesi. Po e mo, dhe ma, bu unë do marrë atë me emri sinematit, po gretur. Jepi ati me emri tim, jepi taj gjona për do dhice. Ajo është gici... E kam planu se që do marrë. Ajo është gici më bulafisha, atë stare kompanje. Urime për kompjuterin e rikit e ka si të kompanje të revo feze. Një duar të rokitje. Sa kem blezit feze, unë të gjelëm pa laptop. Që da dishti? Po? Edhe normalisht mikun tim Lorenzon pa tjetër. Po që ishte... Po t'i gjo, ki kujtës se qa shikon ke kuj kompjuter, më dalin dhe mu kompjuteri. Djeri nga ora 12 të futet ca faqe të rezikshme, ki kujtës. Një gjo e sigur të është po edhe jo në nodi. E di këtoj që t'ashe apo jo? Qa shi... Qa shi... Qa shi... Qa shi... O Manush!
Tabaku Gjulin. Ti ke lidhje me atë ke UEFA që fut një zoi të çuditshëm një kalamaj qiçani e ke atë? Jo, do të ndodh, po ne shku jena atë poshtë rrosë. Okej. Ishim më të rritur ata qiçani. Nuk e di, Kosta e di, se Kosta e ka. Gjithsesi duke marrë shkas nga zalojë tha që janë nuk ata një. Ne njerëz se ti. Ah, po, okej. Po vin festat e si do i prishësh lekët dhe ku do i gjesh? Dhe në fakt jeta e përditshme njësoj si sporti na përball me shumë të papritura që në fakt shpeshherë janë shumë sfiduese për ne. Jute na ndihmon të jemi të përgatitur me kredit të shpejtë deri në 500.000 lekë. Shkarko aplikacionin Majute dhe përballu me çdo sfidë si një kampion. Majute është gjithmonë zgjedhja e duhur. Sa do pyesësh pjesë kimi? Në krahasim trajnimin e Bilaldiaj. A do ta trajnoj pjesë dytë. Partizani ndryshoi komplet pjesën e dytë. Nëse e bure re, pra sa është trajneri i ri, do i dhën do kanë vet, po për mua ndryshoi që bëri. Bilaldiaj që ndryshoi që bëri. Ora gluaj golin e Çau ai pjesë e dytë Partizan. Keko. Një rast. Ideja është do ta kishë fituar ndaj Partizanit. Ai erdhi ndaj. Golca aty shpërtheve ti. Aty ekipe tani, janë pa drejtora të dy. Aty e kanë probleme. Ai ka drejtor. Jo, sinqerisht nuk e di. Ecim. Shambi si ke ti se kam qefta kap shambi. Ai është drejtor teknik Abilali. Ai ka të bën të dyja funksionet. Abilali është drejtor teknik s'është më. I bën trajner, trajner. Edhe Tirana s'ka drejtore. Tu kenë ndje për një ekip kur s'ka drejtor. Tirana s'ka drejtor as trajner. Shambi si është historia e dashurisë sonë evropiane? Kam thënë me Barcelonin gjithmonë. Barcelon. Edhe unë. Të dyja në Barcelonë. Po, të dyja. Kronika evropiane keni? Shohim një kronikë evropiane dhe rikthehemi në studio me diskutimin. Kronika.